Atëherë e përmendëm që u bë dhe protesta e tretë sa i përket juve, cila është gjendja ose si po e vlerësojnë punëtorët e Feronikelit të gjithë gjendjen me ndërmarrjen. Fillimisht shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj juve si shtëpi televizive, po lus edhe shtëpi tjera që t'jenë ma aktive me pa mase për së afrëmi dhe mon gjendjen që po ndodhë në kompaninë tonë Feronikeli, që të njoftojnë edhe qytetarët po dhe qeveria. Ne patëm të më hanë protesta e tretishte. Dihet protesta është shkalla ma e lartë e pak nacis në ndërë shoqërinë në këtë rast edhe të punëtorëve të Feronikelit. Dhe më hanë dihet për arsyet shtrajtimit të energjisë elektrike që ka ndodhë dhe më hanë bezën ndërkomtare, kompanisë tonë ju ka pa mundësu veprimtaria e saj, sepse shpenzimet janë enorme. Dhe më hanë mërenda orës i këshrydzon 50 megawatt në orë, dhe më hanë totalit del miliona euro, dhe kështu në pamundësi të pambullimit këty në shpenzimeve, kompania është detyru dhe më hanë të ndaloj. Po tash ne si punëtor, thjesht jemi të interesum, kemi shprejt ga deshmëri që të gjemë mënyrat që është mundëm me punu. Ne imë të interesumë veç me punu. Tash, në këtë rast, unë mendoj që jënë dy arsye, cilat këshën me ndikue për rifillimin e punës. E të dyat janë për momentin që është shohëm ne si punëtor, ko gja problematik për me u realizue. Para është, do mon, lirimi i energjisë elektrike në Berëz, që me dëvërtet na nuk mund e diktojmë dhe është ko gja problem. Ajo mu arrit edhe dyta thjesht çështja e ndihmës nga shteti. Tash ne kemi pas edhe më herët, domthonë kemi pas këto krizash, ka qenë kriza shembull kur çmimi i nikelit ka qenë shumë i ulët, edhe u detyru kompania që në ta ndërpres, por shteti ka ndiku me pakot ndryshme që ka ndihmu kompaninë edhe ka ndiku që mos ndërpritet në kohë gjatë shumë në prodhimi. Edhe tash, do më hanë, në protestin e fundit, na e shumë, edhe sigurisht edhe ju si media dhe qytetarët e kanë po, që më të vërtet durimi i punëtorëve pak i ka arë ka fundi. Do më hanë me një fjalë, këto jenë ato që po më ndërë. Një, vale, nëse mund më dëgjaj. Në këtë rast edhe qeveria. Po. Nëse mund më dëgjaj, zëtrio, në fjalë, kam disa pyetje, në fakt. E para, që sa muaj është ndërprerë puna? Po, me 8 mars, dhe më hanë të mujtë që vjenë, bojnë 6 muaj. Dhe juve, krejtë qëfaru është thënë është nuk do të ketë me punë, po dilni në vendet e putuarit punës aktualisht, sa punëtor dalin në punë aktualisht? Po punohet domthon me dy grupe, nga gjysë muaj punohet kryesisht pak remont edhe pastrimet të objektit, po prodhim nuk ka. Domthon punohet ka gjysë muaj edhe punëtorët e marrin gjysë pagë. Dhe jeni duke vazhduar të paguani vetëm nga gjysë më paga, apo? Po, mandej bazë të informacioneve që ne kanë trasu e sindikata e pavarur, këtë mujë, do më honë, mujë në mars, për shkak të pamundësis të pagesës punëtorve, menajmenti i ka njoftu që mund të largohen 300 punëtor tash, nëse së lëviz prapë diçka në favor të çmimit të energjisë apo zgjidhjes ndonjë çështje tjetër të zgjidhjes problemit, mund të vazhdon largimi edhe i tjerëve, në mundësi për me pagu të mund punëtorët, e tash e kanë arrit një marveshje që edhe këj mujë të mund shkoj marsin këtë formë, po nuk e dim që anë apret mujë tjetër. Se çdo muaj ka paralemim se dhe mund të largohen edhe me këto gjysëm paga që në duke i marë? Po, dhe më honë, para disa dite, para proteses të fundit, dhe më honë, jem lejmëru që dikun ofër 300 punëtorë të mësë vazhdojnë dhe më honë me punë për shkak, sepse menajmenti thotë që nuk ka mundësi, edhe na peshohëm tash edhe mundësit e menajmentit
këtë rast, domthon merren paga ushtrimi, transporti edhe në farforme nuk ka prodhim. Dhe çfarë vendimi ka pas ju ajni njoftuar zyrtarisht me shkrim kur është vendosur që të shkoni 15 ditë në pushim të dhunshëm, se ky në fakt i bie pushim i dhunshëm për punëtorët. Dhe të punoni vetëm me gjysëm orari. Se i bie 15 ditë punoni, 15 ditë qëndroni në shtëpi. Ka pasur vendim për secilin veç e veç, apo jeni njoftuar kolektivisht? Vetëm mua është thënë që tash tutje 15 ditë i keni pushim, 15 ditë paguheni. Kontratat i kemi pas. Njerë mujore, herë e fundit dëmoni kemi diri tash 3 mujore. Dëmonë se cilin mënyrë veç e veç, dëmonë individuale. Por ju ka ardhur njoftimi se cilin, pse, vetëm 3 muaj i keni kontratat ju? Në bazë procedurave, qysh. Po, dëmonë, ne kontratën e kemi deri me 8 marsit i muaj, por menajmenti ka premtu që të vazhdoj edhe muaj në mars, komplet punëtor qysh jënë, e mas marsit së dim që ka bëhat. Se nuk ka, nuk i keni kontratat një vjeçare të punës? Se nuk ka, nuk i keni kontratat një vjeçare të punës? Po tash, sigurisht edhe ju i dini këto sene, kur ndrën si do ata, pa varsisht e ki kontraten, me aneks kontrat, si do ata ta imponën, dhe mund këtë ras me aneks kontrat që i kemi për kompanis, faktikisht, dhe më honë, ne i kemi derin me 8 mars, kontratat, edhe tash prap një takim që i kanë pas menajmenti me sindikaten, e kanë arrit që edhe këmuj mas të shkoj të mund me të njëten formë veprimtaris.